Jemi me Zotin Selmanaj, ishte Zëvendëskryeministër. Dakor, Zotin Selmanaj, i rikthemi dhe njerë diskursit që ju përmëndët. Serbia ka 24 vite që po tenton dhe përsërit e njëtin diskurs. Diskursin që e thash në Serbia, ata e kanë për nevoja të mrençme, që Kosovën do të apushtojnë sot, do të apushtojnë nesër, do të apushtojnë sot, do të apushtojnë nesër, për fatkecisht, tani më i kemi në të dy anët e kofirit, knej kofirit dhe andi kofirit, dy populist, që krejt betejën e tyre dhe angazhimin e tyre politike kanë për votat në shtetet të respektive. Po imitojnë njëri tjetrin, do me thonë, sa her janë keq në sondaje, zotë speciale për veri, këto situata janë papranueshme, nuk ka asnjë mundësi që të ketë një konflikt armatosur masiv mes Kosovës dhe Serbisë për shkak të prezencës madhe ndërkombëtare që kemi në Kosovë. 1244 është rezoluta me cilën është baza juridike ndërkombëtare që e garanton prezencën e NATO-s në Kosovë, dhe autoriteti final i sigurisë në Kosovë janë forcat e NATO-s. Unë nuk e besoj që është i çmendur dikush në Serbi që të nisë betejë me NATO-n, në luftë me NATO-n. Po zoti Selmanaj, po mbi shkrimet në mure dhe